trajnerin e Vllaznisë në voleyboll për ferma në ora 8 njëherë pas takimit Vllaznia Tirana 1-3 për ekipin Bardhë Blu, por me një lojë mjaft e mirë të Vllaznisë në setin e 34 kur mund të shkonte edhe në set final. Loja pati rivalitet, thëmë drejten, por janë ekip që kanë kualitete brenda vetes, jo vetëm lojtarët e huaja, por edhe lojtarët shqiptare janë lojtare potente. Po t'i krahasosh me lojtarët tona, bajnë shumë diferencë. Mundësia sot ishte me fitu edhe setin e 4, nëse do të kishin mobilizim dhe besim ma shumë. Por voleybolli kjo është edhe shpesh herë kur mungon besimi dhe kur lojtarët kryesore nuk marrin përsipër sa duhet, nuk mund të kurorëzosh me sukses. Kjo humje sotme nuk na djeg fare. Edhe kjo shprehja djeg nuk më duket hiç e arsyeshme. Bile nuk është ndoshta momenti, por nuk më pëlqen fare kur thoni Vllaznia shpërdoron në disa tituj me tërheq vëmendje. Vllaznia asnjëherë nuk shpërdoron. Vllaznia stërvitet shumë, aty dhan maksimumin e vet, pavarësisht të rezultatit të pritshëm, sepse Tirana Simjet konkuron për kampion me ekipin e Korçës. Duke u kthyer tek ndeshja, kam mendimin se seti i parë dhe dytë ishte ai që ju penalizoi. Çfarë nuk shkoi? 13-25 një njëjtë rezultat. Po. Nuk shkoi topi i parë, nuk ishte fare mirë. Nuk punu mirë në mbrojtjen rrjet, në blok, nuk funksionoi bloku i treshit. Gjithashtu edhe mbrojtja mbrapa nuk mulum, bam disa gabime në të njëjtën pikë të përsëritshme. Dhe nuk është loja kjo e ekipit që stërvisim çdo ditë, sepse ekipi shuhet për një lojë të mirë në mbrojtje, por këtë herë loja në mbrojtje la për dëshiru dhe kjo uli nivelin e rivalitetit. Do të arrijë Vllaznia objektivin e saj? Do të arrijmë objektivin. Nga dita në ditë, ekipi vjen e formohet, ma mirë, njohin lojën njëna tjetrës ma mirë, por dhe kjo shkputja nga ndeshjet dhe planifikimi i federatës në këtë mënyrë i kampionatit, 2 javë pushim, i javë pushim, sikur bjen pak ritmi i lojës dhe grinta e lojës. Ndeshja e ardhshme ku luhet për Vllaznin? Ndeshja e ardhshme është mas 2 javës me TU-tën në Durrës. E vështirë? Është ndeshje e vështirë, sepse të gjithë ekipet kanë bërë luajmë thuajse si të barabartë, është ekip shtatë-lartë, nuk e ka pjekurinë e ekipit tonë, por synojmë, shkojmë për fitore. Sukses. Ju faleminderit.